Synimi jonë është të hym në fush, të japim maksimumin edhe të tregojmë, edhe pse Franca është një ekip i madh, që ne mundemi të luajmë ndaj çdo kundërshtari. Kemi lojtarë shumë të mirë në ekip dhe synimi jonë është ta fitojmë ndeshjen. Kur hym në një kompeticion, normalisht synimi jonë i vetëm duhet të jetë maja, kështu që synimi jonë është vendi i parë. Ka disa oferta konkrete, por mbetet të shohim gjithçka duhet ta bisedojmë me drejtuesit e Dinamos dhe me presidentin. Gjithmonë mundësit janë të hapura edhe për një rikthim, por edhe për një transferim. Mbetet të shohim. Përderisa jemi pjesë të një ekipi, është shumë pak e rëndësishme nëse disa lojtarë vinë nga jashtë apo janë të thirrur nga kategoria superiore. Përderisa jemi këtu, do të thotë që gjithë kemi vlera dhe duhet t'rregojmë atë që ne mundemi. Pastaj se si do përzihemi, kush do luajë, kush nuk do luajë, është trajneri ai që vendos dhe që do mundohet të bashkojë lojtarët sa më mirë. Unë do vazhdoj të bëj maksimumin si në ekipin tim, si në ekipin kombëtar, të arrim qëllimin tonë që i kemi, objektivin tonë që i kemi përpara. Po ne do të hym nga minuta e parë, të bëjmë atë që do të na thotë trajneri në fush. Pastaj rezultatin e di vetëm Zoti, pastaj do të luajmë siç kemi lozur gjithmonë. Kemi një grup mjaft mirë dhe jemi të rinë mosh, mendoj që do t'ja lëjmë të bëjmë maksimumin. Kemi lojtarë shumë cilësorë, kemi që luajnë nëpër ekipe shumë të mëdha, janë lojtarë shumë të mirë dhe mendoj që do të arrijnë qëllimin.